Rahje në Spitalin Klinik të Tetovës. Mesditën e sotme në repartin e kirurgjisë në Spitalin Klinik të Tetovës ka ardhur deri tek përleshja fizike mes dy kirurgëve, Destan Haliti dhe Zoran Sekulovski. Për rastin në fjalë, nga drejtoria e Spitalit të Tetovës thonë se përveç që kanë lajmëruar në polici, do të ngrenë edhe komision nga Spitali Klinik i Tetovës për të vërtetuar sakt se çka ka ndodhur mes dy mjekëve, për të pasuar më tej edhe me masat nga drejtoria e spitalit. Mund t'ua konfirmojmë se sot rreth orës 13, midis dy kolegëve, në Spitalin Klinik të Tetovës ka ndodhur një rrahje. Nuk mund t'i japim emrat e mjekëve për shkak të prezumimit të pafajësisë, deri në momentin që një organ gjyqësor jep fajësi për një anës ose për tjetrin, deri në atë moment ato prezumohen si pafajshëm, kështu që ne do t'ua mbrojmë edhe dhënat personale. Mund t'i japim vetëm inicialet, bëhet fjalë për personin me iniciale DH dhe personin me iniciale ZS. Nuk është e vërtetë se rasti nuk është i paraqitur në organet e drejtësisë. Drejtori i spitalit personalisht ka komunikuar edhe me kryeshefin e policisë, edhe me stacionin policor të Tetovës, e ka paraqitur rastin edhe presim që organet kompetente të veprojnë brenda kompetencave të veta dhe të marrin veprimet e nevojshme. Në kuadër të kompetencave tona, pa tjetër që do të marrin masa, mirë po rasti është objekt trajtimi i organeve të policisë për momentin. Pasi që të kemi një vendim meritor për njërin ose për tjetrin ose për të dy bashkë, pa tjetër që në kuadër të kompetencave do të marrim masa të parapama me ligj. Për shkak se rasti ka ndodhur shumë shpejt, më thonë prej tash para 50 minutave, ende nuk kemi parë kamerat e sigurisë. Rasti u konfirmua edhe nga sektori i punëve të brendshme të Tetovës, nga ku thonë se paraqitja është bërë mes ditën e sotme nga Spitali Klinik i Tetovës dhe po merren masa për zbardhjen e rastit. Sipas informatave jo zyrtare, dyshohet se gjatë përleshjes janë përdorur edhe mjete të forta. Sipas informatave nga drejtoria e spitalit, kjo nuk është herë e parë që ka pasur zënka të këtilla mes këtyre dy personave.